من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلندرين بعد الهدريمات إتقويمة الله عز وجل صلوات السلامة يدرقون محمد عليه الصلاة والسلام قواتشا نمشير رازو تجل وعلى چوهم بتا فامير نتيم شوق تتي سنجر بسنك ذا بجدا تاچا پاسون دريدتنا جوكيمت. Të nërruar dhe zërë motra, jemi të kësikli ligjëratëve një porosi kërënore për ty. Me qenë se jënë ajetet të shkurtra, kemi përzjedhur dhe thot dhe kanë bënjë me të njëtën tematik, kemi përzjedhur 5 ajetet e parat të surës Lukman. Dhe të lezojmë këto ajetet, pasaj dhe të bënjë një hyrje shkurt rrët kësaj sure, pasaj dhe rrët mësime dhe porosive të këtyra ajeteve. Në këto ajete, Allahu Azza wa Jalla të regon disa cilësi të besimtarve të sinqertë të zgjedhur të tij xhelleu ala. Në për shumë vende Allahu ka përmend cilësi të besimtarve, cilësi të atyre që hynë në xhenet. Në të gjitha këto cilësi të ndëruar vëllezër motra, mban e mend Allahu azza wajel e ka cek edhe çështën e namazit. Nuk ka bova ki Allahu me cek cilësi të xhenetlive, mos me qenë aty falja namazit. Nuk ka bova ki Allahu me i cek cilësit e njerëzve devoqëm, mos me qëtë namazi. Nuk ka bova ki Allahum i cek cilësit e evliave ti, e aty mos me qenë namazi. Dhe pa namaz nuk pra mënduot kënësia Allah të zogjel dhe gjeneti i zotë i gjellë u ala. Dhe Allahu subhanu wa ta'ala, bismillahirrahmanirrahim, alif lam mim, tilke ayatul kitab il hakim, huda wa rahmeten lil muhsinin, alladhin yuqimun salatu wa yutun zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun, أولئك على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون. ألف لام ميم këto janë ajete të librit i cili është plot ursi. Huda rahmet lil muhsinin, e që janë udhërfyes dhe mëshirë për vepërmirët, bamirësit, që kryjnë namazin e falin, e japin zekatin dhe besojnë binqën në botën tjetër. Këta janë të udhëzuarit e Allahut azza wajel nga Zoti xhelleu ala, dhe vetëm këta janë të shpëtuarit nesër ditën e gjykimit. Disa fjalë rreth surës Luqman. Është quajtur dhe emërtuar kjo surje, surja Luqman, kuptohet për shkak se përmenden të rrëfimi i Luqman Hakimit dhe këshillat që ky njeri mëshëm dhe i urt ja ka dhënë evlatit të tij. Dhe normalisht nuk është sikur, do thotë, rasti i Lukmanit apo këshillat e tij, apo ndonjë këshill e tij, apo ndonjë, apo pse kemë të di askund që në Kur'an përveç se në këtë sure. Andaj Allahu ka martuar surja Lukman. Dhe normalisht njihet me këtë emër kjo sure, do thotë me këtë emër që nga koha e sahabëve radhiyallahu anhum ajma'in, dhe nuk transmetohet se të ketë pa ndonjë emër tjetër. Kjo sure sipas shumicës dërmuese të ulemave, djetarve të tefsirit, apo ata që flasë, o thotë, ndërsa transmitimi i Abdullah ibn Abbasit, radhiyallahu anhu, thotë që është sure me kasën tërsi, për posa jetit 27, 28, 29. Kërë surja, dhe thotë surja në fjalë ka zbrit në Mekë, edhe normalisht, kjo sure dhe thotë, është një tematik prasisht e përshtashme dhe thotë me surën para prake të saj, surën Rum. Fillon me inicialet dhe thotë Elif Lam Mim, ashtu siç fillon edhe surja Rum, ndërsa Elif Lam Mim dhe thotë ka shumë gjëra, shumë të folur rreth kësaj çështje, mirë po më saktë është që më ndal nga ashtu është sekret që Allahu e ka lënë gjë të tillë. Disa për ulemave jo mundu me trajtu edhe këtë iniciale, duke thënë se Elif është për qëllëm Allahu azza wajel, Mim Lam është për qëllëm Gjebelesen, dhe Mim Muhammed alayhi salatu wasalam, Allahu dhe mesmine. Këto dy sura Allahu azza wajel përgjithësi trajton çështjen e ringjalljes, dhe se një gjë e tillë do të ndodhë gjithsesi, dhe një gjë e tillë është e pashmangshme, pra do të ndodhë, dhe noshta do thotë, dhe normalisht ndodh, dhe kush do të shohë një gjë të tillë, normalisht nuk ka besim. Këto dy sure gjithashtu do thotë çike Allahu azza wajalla çështën e idhëtarëve Mekas, se ata janë të shqetësuar, anë pse mohojnë, por vazhdimisht nuk janë të qetë.
dhe nuk janë të sigurt, do thotë edhe pse ata mendojnë që kanë zotra, kanë statujt e tyre, kanë putët e tyre, megjithatë edhe kur afrohen tek ata nuk kanë siguri, nuk kanë qetësi, për shkak se e dinë se çka ka mundësi me të bëjë guri, edhe deruni, do thotë as nuk ka mundësi me të bëjë dëm, as nuk ka mundësi me të bëjë dobi. Allahu azza wa jall tregon në surën Rum para prakë të surës Luqman, ajetin pas atë se kjo Kur'an është i mjaftueshëm për çdo kend, çdo kohë dhe çdo vend, dhe se mëkazve çfarë do mrekullie tu asil të Allahu zel, shumë se atyve nuk do të besonin. Andaj nuk është problemi te Kur'ani, si është Kur'ani është i përshtatshëm për çdo vend, për çdo kohë dhe për çdo situatë. E këto se pranoj vetëm njerëz që kanë mendje të cekta. Për atë arsye Allahu tha padyshim se në këtë Kur'an ne kemi sjell çdo shembull njerëzve. Jo besimtarët me sot do thonë ju jeni vetëm mashtrues. Pastaj Allahu në fillimin e kësaj sure tha Alif Lam Mim. Pra, ato ajete do thotë janë nga libri i cili është plot urtësi, duke do thotë u tregu njerëzve se çfarë është ky Kur'an, çfarë flet ky Kur'an, do thotë Kur'an të cilën njerëzit nuk e besojnë apo shumica e tyre. Normalisht kjo sure ka tematika të ndryshme, por tematika kryesore, pasi që është edhe Mekase, na dim që tematika kryesore e surës Mekase është trajtimi, thotë dhe specifike këtyre sureve është trajtimi çështjeve që kanë bënë me teuhidin, me besimin e pastër islam. Normal teuhidin ulehia, adhurimin e vetëm të Allahut azza wa jall, thirrën e njerëzve të thotë në besim, për ta besuar Allahun si Zot një të vetëm, për ta besuar pejgamberin e Muhammedit sallallahu alaihi dhe për ta besuar shpallin e Kur'anit famlar dhe normalisht ditën e gjykimit, e se do ndodhë pa tjetër, edhe se një qështje tjilë është për qështjeve të imanit, besimit. Kjo sure ka fillu me i cek edhe me trejtu thot, tematikën e shpallis së Kur'anit, thot, me seru mrekullin, që Allahu Azza wa Jalla i dha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ajo është mesazhi hynor dhe qiellor Kur'ani famlart. Dhe normalisht pastaj duke tregu do thot qendrimin e njerëzve apo shumicës së njerëzve ndaj këtu ndaj këtij Kurani. Normalisht një pakicë prej tyre, jo të gjithë, do ta besojnë këtë libër, do të kënaqen me të, do ta pasojnë atë mësimet e tij, do të jetojnë me të. Dhe këta janë ata që Allahu thot, këta janë të uzurit Allahu Azza wa Jalla, këta do të jenë të shpëtuar. Dhe normalisht shpëtimi më i madh, fitimi më i madh, ngatimi më i madh është të shpëtosh nga zjarmi dhe të hysh në xhenet. Fa men zuhziha anin nari udkhila al jannata faqad faz. Ka thënë Allahu Azza wa Jalla, kush shpëton nga zjarmi i xhenemit dhe hyn në xhenet ka fituar, ka korr një fitore të madhe. E fitore është xheneti Allahu Azza wa Jalla. Mirpo ata grupi tjetër shumic, janë ata që do të jenë të humbur, do thotë në dunjë dhe në ahiret, ata që Muhajl Allahu Azza wa Jalla pejgamberin dhe shpallet që Zoti xhelaluar i ka dërguar tek Muhamedi alayhis salam. Pastaj Allahu Azza wa Jalla flet për tauhidin dhe besimin e pastër në të xhelaluar, flet për fuqinë e tij xhelaluar që ka kriju njerëzimin, ka kriju çdo gjë, do thotë që është në gjithësi. Këto edhe pranojnë edhe idhujtarët. Wa la insaltahu man khalaqa samawati wal ard la yaqulun Allah. Nëse pyet idhujtarët me kas, kush e kroi qiejt tokën? Ata thonë Allahu Azza wa Jalla. Është apo e pamundur me këtu idhujt? Po pse i adhuroni idhujt, ma na'budu illa liqarrabuna ila Allah. Na nuk i adhurojmë për tjetër vetëm se me na afro këta te Zoti. Dhe kjo është keq kuptimi që ata bojnë dhe normalisht binë në shirkë të tjerë dhe normalisht nuk u mësohet hyra në islam me këtë mentalitet dhe me këto fjalë. Pastaj Allahu me kalimin e surës fillon me fol Zoti xhelalu ala për urtësinë që ia dha Luqman Hakimit, që ka dhëllu me dije, me urtësi, me fjalë tombla. Dhe i sjell thotë disa nga këshillët më të veçanta që Luqman Hakimi ia ka drejtuar evladit vet, duke thënë me kuptu se familja ka përparësi për këshilla para çdo kujt tjetër. Është e veçantë dhe duhet të fillojë nga të afërmit. Qysh dha Allahu pejgamberin sa mundi rashira tek lekrebin dhe titullë që rregjen edhe mësoj ata që i ke të afërt. Andaj Allahu i cekë porositë këshilla dhe urtësi që ja ka dhënë Luqman Hakimi evladit vet për të qenë shembull këto shira, këshilla për të gjithë njerëzit deri ditën e gjykimit. Normalisht këshilla fillojnë me shmangën nga shirkun, e që është mamadhja, pastaj me urdhrin e respektimit të prindërve, falen e namazit, urdhrin për të mirën dhe ndalimin nga keqja. Pastaj Allahu Azza wa Jall çortoni idhujtarët pagan që adhrojnë, do thotë, dik tjetër jashtë Allahut Azza wa Jall. Edhe çka thojnë që na si jemi duke bëu diçka krim, asimi do bëu duke shpip diçka, na jemi duke trasu fenë të parëve tonë, na jemi duke adhuru idhujt, të cilët kanë adhuru
ma ballar gjysh fiton, dhe normalisht këtë e bëjnë me ignorancë të thellë edhe pa asnjë argument. Kundërshton ashpër ata të cilët do thotë e kundërshtojnë Kur'anin famlart, Biblia tregon do thotë që edhe sikur të detet do thotë janë me ngjyrë e të shënojnë fjalët e Allahut azza wajel. Nuk do të përfundojnë fjalët e tij xhelle wala. Dhe normalisht kjo sure përmbyllet me urdhën nga Allahu azza wajel që njerëzit kanë frikë respekt do thotë ndaj Zotit xhelle wala, të jenë të devotshëm dhe Allahu u ja kujton atyre se shumë shpejt do të vjen dita e gjykimit e pastaj kush u ka vënë Zotit i takon xhenetit. Kush e ka refuzuar një gjë të tillë e prej xhenemit, Allahu e ruaj. Pastaj Allahu në fund të surës Cek pesë sekrete do thotë, të cilat sekrete nuk e din askush pas Allahut azza wajel dhe normalisht kështu përfundon pastaj sura ja do thotë El Lukman. Shkaku i zbritjes së kësaj sure kanë thonë në maja se është se kure shqitet me kas, pyetën për të regimin e Lukman Hakimi dhe djallit e ti, dhe për respektin e prendrëve. Pase Allahu Azogjel për të tregu detajisht e zbiti surën Lukman. Renditja kësaj surë, do thotë, se i përket renditjes e zbritjes, është zbritur e 57 me rrasë. Në adim që kërën e koni që në 14 sure. Ka zbritur pra për surës Sofet edhe për surës Sebe. Është surja do thot e 31-ta me radhë e renditur në mushaf pas surës Ar-Rum. Andaj ka zbritje 57 sipas do thot renditjes së zbritjes, ndërsa e radhitur në Kur'an është numër 31 pas surës Ar-Rum. Ka gjithsej 34 jete, 548 fjalë dhe 2110 shkronja. Allahu azza wajel në këtë sure, 5 jetet e para pra, cek thot cilësit e robëve të sinqerta Allahu ta zogjel dhe thot këto ajete që ne po i zbritmi jonë nga libri i cili është plot kursi dhe thot që këtë Kur'an është i përbër nga shkronjat. Me këtë Kur'an ka fol Allahu azza wajel dhe normalisht Zotë Gjellë Vala flet, ka fol edhe flet kur dhona i subhanahu wa ta'ala. Për të arsye Allahu azza wajel dhe thot të regon që nëse dikush pretendon se mundet me bëhen një kuran të tillë, atë letë cilën argumente apo një sure së do e vogël apo disa ajete, qoftë edhe vetëm ajet, nëse po dyshoni se kjo është fjalë e Zotit xhelle uala, atër se keni një mend këtë bindje, sillni për ndonjë sure, sillni diçka që është ngjashëm me Kur'anin, qoftë edhe një ajet. Ky Kur'an do thotë është i përbërë nga ajete, nga do thotë fjalë, pastaj është nga i përbërë nga xhuze dhe gjërat e tjera, të cilat kanë urtësi dhe mësime. Dhe se kush e ka pranuar këtë mesazh hynor të Allahut azza xal dhe ka jetuar me të, ka qenë nderuar në dunjë dhe në ahiret. Ajo që është specifik tjetër është se kur nuk bie Kurani kundërshtim me fjalët e veta. Do thotë, i thë Kurani do thotë nuk ka kundërshtim me një tjetrën, po fjala ajetet kanë mësime, porosi dhe këshilla. Janë të veçanta nga sen shpall nga Allahu azza xal, i cili është krijuesi suprem, i cili është i gjithdijshëm, i cili është i urtë subhanahu wa taala, dhe i cili e din se çfarë i duhet njerëzimit e çfarë nuk i duhet njerëzimit. Ky libër është i përkryer me pleturësi të mëdha. Çdo gjë që në këtë libër do thotë është e përsosur dhe ka mësime të mëdha. Ky libër është i përshtatshëm për çdo kohë, për çdo vend. Dhe është libër që e ka vënë Allahu ta ruaj përsipër. Nuk ka psu dhe nuk do të psoj deri ditën e gjykimit ndryshime. Çish kanë psu ndryshime libra të tjerë qiellor. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Ne kemi zbrit Kur'anin dhe ne do ta ruajm ata. Pra do të jetë i përsosur deri ditën e gjykimit pavarësisht tentimeve të njerëzve që ndoshta dikush merr guximin me vepru diçka. Pavarësisht që a jes përpara teknologjia apo shkenca e Kur'anit, do thotë është i tillë dhe ajo është do thotë burimi i pashtatshëm që vazhdimisht ju jep informata, mësime dhe porosi njerëzve, qofshin të shkencës apo edhe njerëzve të përgjithësi. Pra është burimi pashtarshëm që sa që kërkojnë njerëzit ujnë te, kam për të gjetur ujë. O fjala sa që të kërkojnë te, mësime dhe urci, aty kanë me gjetë të libri Allahut Azze wa Gjell, dhe në marrë është një urit kuranore nuk do të përfundojnë dherin kiamet. Disa Allahu i zëvërën me kalimin e kohës, disa i len Zoti Gjelle Uala. Dhe çdo gjenerat do të marrë diçka nga këto ajete që ndoshta nuk kanë marrë ata që kanë qenë para tyre. Pasi Allahu Azze wa Gjell tregon edhe qëllimin e zbritjeve të këtyre ajeteve, do thotë që janë udhërfyes dhe mëshirë për bamirësit, për vepërmirët. Pra këto ajete janë hidajet, drejt udhës së drejtë. Këto ajete do thotë shpijej në tariq mustaqim, në rrugë të drejtë. Për ta sy Allahu tha
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. كيو شو جاي مدايت بسوين هذا ولا تتبعوا سبل موس بسوني روجيسا فتفرق بكم عن سبيل الناس كني مو برشا هذا كني من دونغا روجا زوت جل جل وعلا نورماليشت كتو ايات ان شاء الله كازبيت يعني لاش بر زيمرن شبيرتن يون يلاش بر زدوج دثوت ان شاء الله عز وجل دثوت هيك هتسيكور نكت ليبر dhe normalisht pasimi i këtij libri shpihet në xhenet, ndërsa kthyerja e shpinës tek shpinë së këtij libri pason në xhenemi Allahu na ruajt. Për të arsye Allahu Azza wa Jalla ka treguar që ky libër do thotë është udhëzues për ata që janë vepërmir, do thotë udhërrëfyes edhe mëshirë për ata që do thotë bojnë punë të mira e besojnë Allahun Azza wa Jalla dhe jetojnë si musliman. Për ata që e falë namazin, e japin zakatin dhe besojnë bindshëm në ditën e gjykimit. Pra, shikone e cekën fillim, do thot sa herë që përmendet xheneti, do thot dhe shpëtimi nga xhehenemi, hyn në xhenet, si si të njerëz të dhëshëm, pra është me një namaz, duke treguar që besimtarët jetojnë me namaz, vdesin me namaz, kënaqen me namaz, qetësohen me namaz, i falin farzat, i falin nafilat, edhe kështu me radhë. Nga se elementi kryesor që të ruan lidhjen tonë me krijuesin tonë është namazi. Dhe normalisht namazi është ndihmëtari kryesor për ta pastruar shpirtin dhe lecim për vështërsit me të sëllë balafaqomi në mëngjes dhe mbromje gjatë jetës e përdishme. Edhe Allahu inna salatet të nëherën fahshaj o ilmunke namaz e largon nga shturja dhe shdove për e shuntume. Andaj, cila është dëshmija par që fila njëri ka iman, dëshmija par është sa e falë namazin. Pra dëshmoni për ata që vinë gjami se jënë musliman. Është vepra kërësore që vërteton njeriu pas dëshmisë shahadetes se ky njeri ka iman. Dhe normalisht nuk pretendohet se nuk ka, do thotë, iman duhur pa namaz, dhe normalisht nuk ka shpëtim në ahiret pa namaz. Dhe çdo pretendim i dikujt që unë thotë e kam zemrën e mirë, jo musliman i mirë, e kam mendjen e pastër, ama s'fali namaz, kjo është pretendim i rrejshëm, i kotë dhe shkurt e djallët të malkuar shetonin alejane dhe është pretendim një i vërtet, është pretendim falsë. Për të syja Allahu Azza wa Jalla e ka bërë të thotë këtë namaz farz obligim 5 herë në ditë pa ndërmjetësimin e Xhibrilit selam, pra direkt tek pejgamberi selam, dhe është veçuri se ky ibadet është bërë obligim mbi 7 katë për dallim nga zakati e xhirimit. Dhe ne hapim me kuptu këtë çështje se rëndësi të madhe ka namazin në Islam. Dhe normalisht Allahu Azza wa Jall pra na ka mësuar që njeriu sa herë që në namaz afrohet tek Allahu Azza wa Jall, dhe normalisht vendi që më së afër me robi është namaz, është në sejdë me robin, do thotë me më së afër me Zotin ti Xhelalu Ala. Për ta syje ata që falin namaz, kur ky namaz ndikon në dërsinë e zemrës së tyre, ata i nështronë dhe ligjeve tjera të Allahut Azza wa Jall, edhe japin zekatin, o japin atyre që e meritojnë, do thot si pastrimi pasurisë së tyre, dhe malisht si ndihmës për fukarat apo për ata që do thot e meritojnë. Për të syë namazi, zekati janë dëshmi të imanit, besimit. Normalisht ata besojnë, besimtarët e sinqertë dhe thellësisht edhe botën tjetër. Se do të jenë një ditë kena vallon llogari Zot para Zotit. Kemi më shpëlbyer për këtë namaz që jemi të falë. Inshallah Allahu na bën prej tyre dhe na ruan këtë begati. Pastaj kemi me u shpërblyer edhe për zakatin që e japim. Dhe andaj çdo mirë për të mirë dhe çdo gjë që e bëjmë këtë donjë të mirë, kemi më shpëlbyer tek Zoti Xhelle Uala. Për të syje është faktori kryesor dhe shumë i rëndësishëm që neve na stimulon me falë sa më shumë namaz dhe me dhënë zakat, kush dita e gjykimit, se do të jetë momenti ku do lëndohet para Allahut Azza wa Jall. Dhe na bën neve që të jemi më të kujdesshëm dhe të ruhemi, qoftë publik, qoftë edhe kur jemi vetmi, nga kryerja e gjunave, dhe që mos të falim dhe që mos bëjmë gjunoje. Për të syje dita e gjykimit dhe besimit të është sebebi kryesor që njeriu na afron tek Zoti Xhelalu Ala, ose sebebi kryesor që njeriu është me fal namaz dhe me sakrifiku, thot për fenë Zotit Xhelalu Ala. Këta janë të uzuarit nga Allahu Azza wa Jalla dhe vetëm këta janë të shpëtuarit. Andaj ata që i kanë bërë këto veprat e lartë përmendura, namazin, zekatin, besimin pashmangshëm ditën e gjykimit, këta njerëz kanë bërë disa vepra gjigante në Islam. Dhe këta kanë kuptuar drejt qëllimin e orës në këtë botë. E kanë kuptuar drejt rrugën e vërtetë. Dhe këta janë të uzuarit e Allahut Azza wa Jalla dhe këta janë ata që kanë besuar hakikat.
Zbi që në Kur'anin famlar të kanë besu dhe në gjukimit dhe këtë gjuk besim e kanë dëshmu edhe me zemër, edhe me fjalë, po edhe me vepra. Do thotë janë vetëm këta njerëz se cilët do shpëtojnë në dunjo dhe në ahiret dhe dhe në gjukimit do të shpëtojnë nga të mirët e ditës së gjykimit. Për të arsye, këta janë ata që dëshpëtojnë njerëz se ku do dalin para Allahut Azza wa Xhel, do ta fitojnë kënaqësinë e Zotit Xhelaluala dhe do të përjetojnë diçka që nuk përjeton gjithkush. Ato do thotë janë përjetimet, do thotë e xhenetit, janë përjetimet normal ku njeriu apo kur besimtarët dhe besimtarës ku të xhenet janë mosën Allahu më fitoj me pa fitimin e tij të ndryshme Xhelaluala. Allahu na mëson xhenetin, na mëson me pa fitimin e tij të ndryshme. Aja di më së miri, walhamdulillahi rabbil alamin.